Bazuar në pikëzimin e përgjithshëm të aplikuar sipas këtyre indikatorëve, renditja e partive politike është si në vijim. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës renditet e para me 13 pikë nga 50 të mundshme, pasuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, më falni, me 11 pikë. Lëvizja Vetëvendosje është e treta me 9 pikë dhe e fundit është Partia Demokratike e Kosovës me 6 pikë. Megjithatë, Partia Demokratike me 6 pikë, më falni. Megjithatë, në kontekst të asaj që thamë edhe paraprakisht, është e rëndësishme me u theksu se këtu dallime të partive politike janë relativisht të kufizuara dhe nuk nënkuptojnë se ndonjë program ofron zgjidhje të plotë apo reformim të mirëfilltë. Diferencimet reflektohen kryesisht në faktin se disa programe përmendin më shumë indikatorë se sa të tjerët, e jo domosdoshmërisht kemi të bëjmë me një cilësi apo thellësi të qasjes programore të partive politike në programet e tyre.